është ferë me rallë në Kosovë. Pamja partëja për shtypjen së leje në një vend afrikan. Të njëjtët për nga ngjyra masia janë këto bualicat në fshatin Krajkov të komunës e Drenasit. Për nga ngjyra janë të njëjta, por dalojnë nga matësia. Jemi të këto të këfirma e familjes Rukoli, firm kjo të cila mbanë posedim afër 200 bulica, e kjo e bënë edhe me karakteristike, pasi që në Kosovë e firma që tila kumbajnë bulica, është e pakt. Veqorit e këtyre kafshëve janë të ndryshme, duke filluar nga madhësia e brinjëve. Afrim Podrim Çaku, përgjegjës i firmës, rrëfen rutinën ditore të 131 bualicav të kësaj firme. Bualicat nuk dalojnë shumë prej korve tjera, ka hona trajtimit, më nxeshë në 6 ura fillon mjelja, pastrimi, mjelja, dhe risot kryet, për 2 orë kryet, kur janë mjelje jo, po mas mjelje së shohen. Tashu se zona vjeshtës nuk të shohen faktikisht, po vejës të shohen. Tu janë 131 për momentin, kemë edhe në një stak. E kjo ratë kafshës dalon edhe për mbarsimin e një kishku të vogël, si dhe je gjatësia e saj. 11 muje kanë bajtën e kishkit, të mon... Sa janë të rëzë? Shumë se të lektë. Jo, nuk janë të rëzëkshme. Janë pak ma zorshme se lëkë, po nuk janë të rëzëkshme. Të adaptohen, në venin ku janë adaptohen. Po veçoria tyne është, e kanë qumshtin matë mirë, matë cilësorë, edhe jetë gasin e kanë matë gotë se lëpt, ofër 30 vjetë mujnë me jetu. Veqorit e tyre nuk ndalën me keqë, po Drimçaku të regon se bualicat janë më të fuqishme se kafshët e tjera. E qumshti tyre ka një veçanti të rallë. Në këtë firmë, brenda ditës arrijet të mblidhen deri në 300 litra qumësht në ditë. Për rrëth 300 litra janë për çdo ditë, po një bollis ka deri 10 litra. E bualicat e Kosovës duket se ka një veçuri tjetër nga ato të rajonit. Zhyra zakonisht është e zezë, ka në e ome i bëllësht bardhë, sytë mujnë më ndryshu, a kryesisht janë zezë. Roca ju në e Kosovës që kona këto këtoni, kanë pak ma brinë, pak ma të mlaj, këto që janë tjera, dëmonë, janë pak ma të vogël i kanë. Ndonë se janë të pakt ata persona që në Kosovë meren me mbajtje në tyre, produktet e qumshtit e bualicave kanë kosto më të lartë. Kalitet, është i veçantë, nuk krasuhet me asë një qumshtit tjetër. Është maj lartë, se është maj veçantë, normal që është maj lartë.